Seanca e sotme parlamentare u shënua nga një shkëmbim i ashpër fjalësh mes kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha dhe ish-ministres së Punëve të Jashtme Elisa Spiropali. Berisha e kritikoi Spiropalin duke krahasuar me kllounin e lubisë dhe duke theksuar se ngritja e saj politike ishte rezultat i mundësive që janë dhënë, jo meritës së saj personale. Je viktima më e parëndësishme e lubisë dhe më e merituara në një kohë kur sytë e shqiptarëve drejtoheshin drejt asaj sikur të ishte korbe e zezë, në fakt aty afër është, ti na vije si nuse këtu, e veshur me të bardha, me të gjitha aksesoret, po pse çfarë kujton ti se bar hante lubia? Ha! Ndaj dhe s'e ke nga Sali Berisha, jo, e ke nga vetja jote, se jo, jo që s'e mbroje, po përkundrazi, gëzoheshe se tani do bëheshe ti zëvendëskryeministre. Nuk ta priste mendja se ishte kjo tjetra, kloni i lubisë. Ja ku e ke klonin. E ti ke probleme të mëdha në shkenca. Kjo është kloni, ndaj dhe nuk e ke nga Sali Berisha atë. Reagimi i Spiropalit erdhi i matur, ajo theksoi se çdo individ mbart përgjegjësinë për veprimet e tij dhe se debate të tilla duhen parë si mundësi për analizë dhe reflektim. Të gjithë e kanë nga vetja, Sali. Asnjë nuk e ka nga të tjerët. Të gjithë nga vetja e kanë. Unë nga vetja, ti nga vetja, të gjithë nga vetja. Dhe për veten vetëm mbajmë përgjegjësi mbi këtë dhe. Kështu që ta bëjmë analizën, të shohim se ku jemi e ku ishim dhe të shohim edhe për të ardhmen. Përveç përplasjes me Berishën, Spiropali pati më herët një replikë të shkurtër dhe me deputetin Këlliçi. Largimi i ministres së Jashtme, si pjesë e klubit të anglishtfolësve në PS, të ka detyruar të radikalizohesh nga ndonjë merak i brendshëm që mund të kesh. Situata pasqyron një klimë të tensionuar në parlament, ku debatet mes opozitës dhe ish-ministrave vijon të jetë i ashpër dhe shpesh i personalizuar. Unë nuk flas vetëm anglisht, flas edhe gjuhë tjetër të huaj, po më mirë se shqipe nuk flas asnjë gjuhë. Edhe flas shqip, flas troç, kam fol gjithmonë si duhet për Shqipërinë dhe me Shqipërinë dhe është e vërtetë që ajo detyrë është nder i madh, po çdo detyrë këtu në Kuvendin e Shqipërisë është po ashtu nder i madh. Kështu që jam e qartë, jam e qetë, e vetmja gjë për të cilën më vjen keq është që largimin e paralajmëroi Sali Berisha në sallën e Kuvendit dhe jo ndonjë tjetër. Vetëm për këtë jam e habitur që i doli fjala, për asgjë tjetër.